Territori i Kosovës për datën 23 shkurt 2026 do të jetë në ndikimin e motit të qëndrueshëm me vranësira të pjeshme dhe intervale me diell. Paraditja do të jetë e freskët me vranësira, ndërsa pasditja sjell kthjellime të her pas hershme. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në -1 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale do të arrijë deri në 14 gradë Celsius. Era do të fryejë lehtë nga drejtimi veriperëndimor me shpejtësi 2 deri në 4 metra për sekond. Indeksi ultraviolet për Prishtinën pritet të jetë i ulët rreth 3. Sipas të dhënave astronomike, lindja e diellit në Prishtinë do të jetë rreth orës 6:14 minuta, ndërsa perëndimi rreth orës 17:23 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si më poshtë: Mitrovica 1 deri në 12 gradë Celsius. Podujev -1 deri në 12 gradë Celsius. Kënderaj 0 deri në 12 gradë Celsius. Pej 2 deri në 12 gradë Celsius. Prishtinë 0 deri në 11 gradë Celsius. Gjakov 0 deri në 14 gradë Celsius. Malishev 1 deri në 12 gradë Celsius. Gjilan 0 deri në 11 gradë Celsius. Perizaj 1 deri në 13 gradë Celsius. Kaçanik 1 deri në 12 gradë Celsius. Suarek 2 deri në 12 gradë Celsius. Prizren 1 deri në 12 gradë Celsius.